VMRO-DPMN. Bara, veднаш. Përgjigja për kërkesën e VMRO-DPMN-s për zgjedhje të parakoshme parlamentare, sipas zëvendës kryeministres Radmila Sheqerinska, mund të gjendet tek fytyrat e udhëheqësisë së partisë opozitare natën kur pak minuta pas votimit të ndryshimeve kushtetuese kërkuan zgjedhje të reja. Interesno është edhe sa më të go pregledate videoto od baranjato na VMRO-DPMN i samo da gi sledite likovit. Тие ликови на првите луѓе на ВМРО-ДПМН ја испраќаат пораката. Бараме избори и се молиме и се надеваме дека нема да ги добиеме. Шеќеринска рипорсорити чендримин е кременистрит Заев, се ЛСДМ до тори шикој сериозиш кркесен че вјен га опозитарја ВМРО-ДПМН. Мадје дуке респектуар едhe марвешен е пржинос, пр чевери технике 100 дит парамбајтја са згједеве të паракошме. Duke folur për qëndrimin e BDI-s për këtë çështje, zëvendës kryeministri Bujar Osmani tha se edhe në shtator kur u hap ideja e zgjedhjeve të parakoshme, ndonse kishin të dhëna se BDI-a do të korte rezultate të mira, prapse prape kundërshtoi idenë e zgjedhjeve të parakoshme, me besimin se qeveria ka mandat për zgjidhjen e çështjeve që do t'i hapin Maqedonisë rrugën euroatlantike. Deneska, isto taka. Edhe sot gjithashtu rejtingjet dhe interesat e partisë tregojnë se BDI jo një herë gjysmë, por do të ketë rezultate dy fish më të mira nëse do të ketë zgjedhje nesër, në krahasim me ato që kishim në dhjetor të vitit 2016. Megjithatë, sërish qëndrojmë në atë se çështja e antarësimit në NATO dhe nisja e negociatave me BE-n duhet të rumbullaksohen. Prandaj, konsideroj se tani e gjithë energjia politike duhet të fokusohet në rumbullaksimin për antarësim në NATO dhe nisje të negociatave me Bashkimin Evropian në 2019. Se tani do të kenë mbështetje më të madhe në elektorat, e thonë edhe nga Lëvizja Besa. Një pas zgjedhje të reja sipas kësaj partie do të arrijë më këmbnin Besën në aspektin e numrave. Por se vëmendja për momentin duhet të kushtohet integrimeve euroatlantike, thonë nga atje. Idenë për zgjedhje të parakoshme parlamentare e para e dha opozitarja VMRO-DPMN. Ajo erdhi si revolt ndaj ndryshimeve kushtetuese të votuara më 11 janar e që i dhanë dritje shile marrëveshjes së Prespës. Po të njëjtën ditë, lideri opozitar Kristian Mickovski kërkoi shpërbërje të parlamentit dhe mbajtje të zgjedhjeve parlamentare bashkë me ato presidencialet në prill të këtij viti. Të njëjtën gjë opozitarja maqedonase e kërkoi edhe sot në një reagim me shkrim ku i bëjnë thirrje qeverisë të mos ikë, por të dalë në zgjedhje. Sipas VMRO-DPMN-s, këto nuk janë zgjedhje për kolltuk, por zgjedhje ku do të fitojë populli, VMRO-DPMN-ja, dinjiteti dhe krenaria e Republikës së Maqedonisë.